Më që shumime, zotë me jetu, bo. Zotë jetu. Zotë se di si kalon familjen. Ku mendoni se qëndron problemi kryesor? Problemi, se di, të kriza. Të kriza. Kriza ekonomike, që e punë. Që... A mendoni se në të ardhme do të bëhet më mirë? Për mu së mendoj une, për trejt në bëhet. Për mu s'ka që më në, sa dhe të në këpë kalu. Nuk mendoj. Ju merë një pension? Ma një pension të bëhet, një 10.000, një 12.000. Pa, s'kim vetë, mo, di vetë kim vetë. Dy pleqë, tri shkunë, mo, i largunë të i. Jemi të këtë rritë, qëfar mendoni se pëse largohen shumë të ri? Për largohen krizë, se për krizë, popunësia, përfria, që s'ka punë, jetë s'ka. Me familje zotë jetu i këtu, me fëmijë, zotë jetu. Faleminderit shumë. Hej, po.